Përfitore në e pjeshme të 6 Marsit, Parti Socialiste ju deshen në vetëm një e pesta e parave që shpenzuan partitë opozitare. Si pas bilanceve të dorëzora në Komisioni Qëndror të Zgjedhjeve, rezulton se përfitore në Durës, Lushnje, Rogozhin, Nvorë dhe Dibër, Partia Socialiste shpenzoj për fushatën 5.58 milion lekë, ndërko për opozitën bilanci financiar për fushatën e 6 Marsit peshon shumë. Partia demokratike që nuk mundi të fitoj as një bashki dhe vetëm në rogozhin doli e tyta, rezulton se për 6 marsin të ketë shpenzuar 13.28 milion lek. Shumë rekord të shpenzimeve për fushatën e 6 marsit e mban lëvizja socialiste për integrim si pjese koalicionit Shtëpia e Liris, me 13.77 milion lek. Mënyra e shpenzimit të parave në raportin e dorzuar nga LSI ndryshon nga IPS dhe PD. Duke qenë se me logon e shtëpia e liris në garë ishin kandidatat e mbështetur nga Sali Berisha, edhe shpenzimet në piesën dërmuese janë mbuluar nga vetë kandidatat. Si pas bilanci të dorzuar në KQZ, 9.52 milion lek i shpenzuan kandidatët, ndërsa vetëm 4.15 milion lek ishin shpenzime që mbuluan me fondet e partis Lëvizja Socialiste për integrim. Në raportet e dorëzuara në Komisionin Qëndror të Zgjedhjeve, partit dhe kandidatet i kanë argjuar parat për banera, mitingje, zyra elektorale dhe rjetet sociale.